Në Tiranë, ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxha publikoi sot librin e tij Ngritja e një shteti. Në mesin e diplomatëve të Shqipërisë, autori shpjegoi se libri përshkruan historinë e ndërtimit të institucioneve të Kosovës dhe sfidat e politikës së jashtme të shtetit më të ri të Evropës. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Ministri i Punëve të Jashtme të Kosovës Enver Hoxha i publikoi në Tiranë librin më të fundit të tij, Ngritja e një shteti, kushtuar themelimit në Prishtinë dhe Republikës së Kosovës. Libri përshkruan rrugtimin e Kosovës gjatë ngritjes së institucioneve të saj. Studiosit pojnë se vëllimi ngjan edhe me një platformë të shqiptarëve për më shumë maturi dhe ndihmës në qëndrueshmërinë e demokracisë në rajonin e Evropës Jugëlindore. Ndërsa libri ka lindur nga rëthanët dramatike, nga rëthanët e vështira në cilat ka lindë dhe shtetë Kosovës. Dhe të është piknisja e librit. Autori Enver Hoxhaj tha se deri tani Kosova ka shënuar arritje të mëdha në fushën diplomatike, ajo është njohur nga 112 shtete, është antarësuar në 50 organizata të ndryshme, ka nënshkruar një marrëveshje stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian që po e zbaton, dhe studimi synon të shpjegoj mënyrën e veçantë të funksionimit të politikës së jashtme të shtetit të Kosovës. Politika jashtme të Kosovës pas shpallës së pavarësisë, pa miratimin e pakur satisfarë në kështetë të sigurimit, ka ketë një karakter, ka ketë një natyrë, ka ketë një qënësi të veçanë. Ne ushtërëm një politikë jashme, e cilë është nuk është tipike për shumë shtetit të rajonit, por nuk është tipike edhe për shumë nga në tjera në bodë. Studimi shpjegon se rruga e politikës jashme të Kosovës është veçantë, metodat e saj janë unike dhe pritshmërit e saj janë shumë specifike. Nërsa Ministri Punëve të Jashtme të Shqipërisë, Ditmir Bushati, tha se Shqipëria ka shumë çfarë t'i ofrojë Kosovës nga përvoja e saj, por ka edhe shumë për të mësuar prej saj në rrugën e përpjekjeve për shtetformim dhe forcim të institucioneve. Teksa po shpjegoja në mënyrë më të thellë tekstin, kuptova që më tepër se sa një përshkrim i asaj që ndjeri me drejtë që unë si raporti apo partneri natural i Kosovës që Shqipëria, libri kishte në fakt në fokus ditë ngritje të Kosovës si shtet në fitimin e subjektivitetit juridikë ndërkombëtar. Libri Ngritja e një shteti e autorit Enver Hoxha i përfshin ngjarje që lidhen me OKB-n, me NATO-n, me OSBE-n dhe EULEX-in në Kosovë dhe vështirësitë e saj për të njohur si shteti ri në arenën e diplomacisë ndërkombëtare. Të gjitha këto kanë ecur nëpër një rrugë të vështirë dhe të gjatë, së bashku me konstituimin e institucioneve shtetërore të Kosovës dhe forcimin e tyre. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.